10 emigrant nga Bangladesh dhe 6 nga Egjipti kanë mbritur në mëngjes në vendin ton për të akomoduar në kampin e gjatrit. Ania Libra kanë mbritur në orën 8 të mëngjesit në portin e Shëngjinit, por ende emigrantët nuk kanë mbritur në kampin ku do të strehohen. Ndërkohë gazetari ynë Rinaldo Saliani ka sjell informacione që në ditën që në mëngjes dhe tani e kam në lidhje të drejtë për drejtë sigurisht për të mësuar deri ku janë procedurat e akomodimit të emigrantëve. Rinaldo, përshëndetje. Përshëndesina, ende nuk janë larguar emigrantët nga kampi i Shëngjinit, nga baza e pritjes në Shëngjin. Ata kanë mbërritur me anijen Libra rreth orës 7 të mëngjesit në Shëngjin, kanë zbritur nga anija rreth orës 10 dhe që nga ora 10 vijojnë të qëndrojnë në bazën e pritjes e emigrantëve të ndërtuar brenda ambienteve të portit të Shëngjinit për të bërë procedurat e azilit dhe procedurat e pritjes së tyre që më pas do të dërgohen për në kampin e Gjadrit. Nga burimet e mia ka mësuar se emigrantët pritet që të largohen nga Shëngjini rreth orës 16:30 minuta për të transportuar më pas drejt kampit të Gjadrit, por aktualisht ata vijojnë të qëndrojnë ende në kampin e Shëngjinit, pasi që prej mbërritjes së tyre u janë bërë ekzaminimet mjekësore, u janë marrë të dhënat, shenjat e gishtërinjve dhe janë marrë deklarimet e tyre. Po ashtu zyrtarët italianë që prej ditësh kanë mbërritur në portin e Shëngjinit janë duke marrë prej tyre kërkesat për azil, pra janë duke u plotësuar të gjitha aplikimet për azil dhe më pas, pasi të përfundojë gjithë kjo procedurë për të 16 emigrantët, ata do të largohen për të shkuar në kampin e Gjatrit, ku pritet të qëndrojnë deri në fund të shqyrtimit të procedurës aplikimit për azil. Procedura zgjat 28 ditë maksimalisht dhe gjatë këtyre 28 ditëve ata do duhet që të qëndrojnë në kampin e Gjadrit për të pritur përgjigjen. Nëse përgjigja do të jetë pozitive, ata më pas do të shkojnë në Itali. Nëse përgjigja do të jetë negative, ata do të transportohen në një vend tjetër brenda kampit të Gjadrit, në një ambient të përshtatur për ata që refuzohet azili dhe më pas do të deportohen për në vendet e tyre të origjinës. Okej, ndërkohë më herët ditën e sotme në portin e Shëngjinit është zhvilluar një protestë, e cila lidhej po ashtu me ardhjën e emigrantëve. Çfarë kundërshtish kishin protestuesit? Në fakt duhet të ishin disa aktivistë të shoqërisë civile që kanë protestuar ditën e sotme në Shëngjin, por nuk është protesta e parë që ata zhvillojnë. Kemi parë të protestojnë edhe më herët në Shëngjin, kur këtu kanë mbërritur kryeministrja italiane Giorgia Meloni e shoqëruar nga kryeministri Rama. Po ashtu kanë zhvilluar protesta edhe përpara gjykatës kushtetuese, kur gjykata kushtetuese shqyrtonte marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Dhe ditën e sotme në një protestë simbolike me disa pankarta, ata kanë protestuar përpara portit të Shëngjinit. Në një pankartë ishte kryeministri Rama dhe kryeministra Meloni të veshur si gardian burgu, ndërsa në një pankartë tjetër shkruhej se ëndra europiane e emigrantëve përfundon këtu pra në portin e Shëngjinit. Ata shprehen se kjo marrëveshje është antikushtetuese, e palishme dhe cënon të drejtat dhe liritë themelore të njeriu dhe për këtë arsye ata nuk duhet të qëndrojnë në Shqipëri, sepse nuk është Shqipëria vendi ku emigrantët do të donin që të vinin, por është një tjetër shtet dhe nuk ka kuptim që ata të merren forcërisht nga anijet italiane dhe të sillen në Shqipëri. Ata janë shperu se do të vazhdojnë protestën edhe gjatë ditëve të tjera dhe e kanë kundështuar këtë veprim. Por ka patur një vëmendje të veçantë gjatë ditës së sotme nga mediat ndërkombëtare, kryesisht kanë qenë media italiane, media spanjolle, franceze, gjermane, por edhe agjenci europiane të lajmeve që e kanë mbuluar mbërritjen e 16 emigrantëve. Kanë qenë të shumta në numër, rreth 20 media të huaja që kanë qenë të pranishme këtu në Shëngjin për të mbuluar nga afër të gjithë mbërritjen e emigrantëve në bazën e pritjes në Shëngjin. Dhe gjithashtu kanë qenë të interesuar edhe për këtë protest që zhvillohej në mënyrë simbolike në portin e Shëngjinit dhe e kanë pasqyruar, pra kjo protest ka marrë një mbulim të gjerë ndërkombëtar. E qartë, Rinaldo, faleminderit shumë për gjitha informacionet paraprake. Besoj do të rilidhemi sërish ndoshta rreth orës 16:30 minuta, atëherë kur edhe emigrantët do të mund të transportohen në Gjadër, ndoshta për të marrë edhe informacionet pastaj se si do të procedohet më tej. Faleminderit për informacionet dhëna gjatë gjithë ditës së sotme. Faleminderit, Ina.